Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve njohu sot Lulzim Bashën, sekretar të Partisë Demokratike. Komisioni i ri Ilirian Celi Bashi regjistroi për zgjedhjet e 24 shtatorit për kreun e bashkisë në Kukës, Partinë Demokratike me drejtues Lulzim Bashën, duke hedhur poshtë kërkesën e Sali Berishës për të marrë pjesë në këtë betejë elektorale me logon e PD-s. Është fakt i pasur në një dokument zyrtar që kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, zoti Lulzim Basha. Vendimi i Celi Bashit u bazua mbi vërtetimin e gjykatës se Lulzim Basha është kryetari i Partisë Demokratike. Ky vërtetim reflekton zgjedhjen e Bashës në krye të partisë më të madhe të opozitës në qershorin e vitit 2021, pasi as dorëheqja e tij dhe as rizgjedhja e tij nuk janë shqyrtuar nga gjykata e nuk janë pasqyruar në regjistrin e partive politike. Rizgjedhja e organeve drejtuese të partive politike në bazë ligjit është një në funksion të organizimit të brendshëm partisë dhe nuk ka të përdeturin partia politike të qojë gjykundi. Në rase dhe në gjykat, si që dini ju, ligje detyron, kur ndryshon kryetari i partisë, qojë procedura e rizgjedhjes. Po keni të qetë, të njësë allak gjykata, dhe qojë gjitha procedura në gjykat, edhe për këtë keni shumë qetë edhe të bindur që gjykata do të diversojë. Të njëjtin dokumentacion përfaqësuesi ligjor Indris Sefa paraqiti edhe për zgjedhjet lokale të 14 majit, por aso kohe Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve vendosi të njohë dorëheqjen e Bashës e të pranojë Enkelejda Libeaj si kryetar të Partisë Demokratike. Mbetet për të parë se cili do të jetë këtëherë vendimi i antarëve të kasit për Partinë Demokratike Lulzim Bashën. Nga ana tjetër, Sali Berisha do të garojë sërish me koalicionin Bashk Fitojmë, partia drejtuese e të cilit është partia drejtuar nga Ilir Meta.